Edison, përshëndetje, ke lajme të mira besoj nga Kina sot? Përshëndetje, mi mbroma, lajmet nga fakt ka nisur që pak a shumë gjatë këtij muaji ose gjatë këtyre javëve, siç kemi përcaktuar edhe në të pashme, duke se ulje drastike të numrit të infektuarve të ultimave, kanë si një lajm shumë të mirë, ndërkohë që Shqipëria duket se janë kryer në të tjerë. Ne këtë ne kam tjetër të asnjës, duket se jemi shumë një fakt të mirë. Në fakt, të them se sot, gjatë ditës, ka nga gjatë të Pa që pikë një ka ndryshuar, për njëzit duke si atë rrugën e madha, atë karantinën e madhe për kësa mëqë, duke se i ka përdo te dhe njëzit kam të dalin, të shkojnë për parqën të të shme duke luaj, duke u duke u të rëndosë, sepse dhe në pak, kojë të kini, shumë e ndonë, duke si kemi në një fillim për anvere, dhe njëzit kam vëlluar të shirën ditët e parat, në grotë, të rezet e djelit, pas asaj karantinë shumë të gjatë disa mujore këtu, dhe është shumë mirë, dhe do të peksoj edhe, ndoshta nga Shqipëria dhe nga të pak, Po, shkollat janë mbyllur, Edison, nuk e di pse të dëgjoj pak me vështirësi, dhe do të ishte mirë nëse mund ta rregullojmë një gjë të tillë në mënyrë që të dëgjohet pra dhe zëri, tentojmë edhe e njerë duke përse qenë është se dëgjoni interneti i tillë, por pra gjithsesi, tani. besoj i jemi. Po, Edison, po thoje për Shqiprinë? Atëherë do të them që ndoshta në Shqipëria, që Shqipëria dhe me Italinë sa praktikisht në shkollave. Këtu në Kinë, nga data 25, do të fillojnë një pjesë e madhe shkollave në provincat të ndryshme, por edhe në Pekin. Kështu që jemi në gjendje të anasjellë, ndërkohë që gjithë ai vlak i madh që lakon virusi këtu, duke si njerëzit e kemi hedhur pak te dhe jeta do të fillojë normalisht. Ndërkohë, Edison, ndoshta edhe për të parë masat këtu për t'i krahasuar me vendin e origjinës së koronavirusit, diçka duke qenë se i ke ndjekur, i ndjek edhe me vëmendje. Në faktu ne kam ndjekur pikërisht edhe marrjen e masave që ka bërë qeveria shqiptare apo edhe ato në Itali apo edhe në Europë. Duket se masat në fakt këtu në Kinë kanë qenë, po të them ndonjëherë edhe ekstreme, ndoshta shumë më tepër të rënda se sa duhesh. Sepse ose që kam thënë që askush nuk lejohet të futet në tek hyrja kryesore e institucioneve publike, shtetërore, edhe private, pa u matur temperaturat dhe pa u mbajtur shumë personë që vinë atë. Kjo duhet marrë një masë shumë rëndësishme, sepse askush nuk e di se kush hyn dhe te pikërisht në për institucione. Këti kuptojnë njerëzit e zakonshëm, shkollë, spitale, institucione publike e shtetërore. Kjo gjë, me sa kam parë, nuk është në Shqipëri. Megjithatë, do të them, do vjen mirë që njerëzit kanë filluar të regjistrohen faktikisht në të shtëpi dhe duke mos shumë nëpërkafe. Dhe këtu në Kinë ka filluar të ndodhë pak e kundërta, duke se njerëzit kanë filluar të dalin nëpër kafe, kanë filluar ta shijojnë atë lirshmërinë që ka sjell ulja e nuk dhe pikërisht edhe mungja e ulit i infektuar. Pra jemi si dy katë kundërta. A ti ka filluar frika ndërkohë që këte kemi larguar pak të shumë të gjendë pak të sigurisht që frika ekziston, sepse ende nuk kemi një vendim nga qeveria kineze dhe organizatë botërore që pandemia ka përfunduar totalisht në Kinë, vazhdojnë të ketë ende të infektuar dhe pikërisht edhe viktima, megjithatë situata është shumë herë më e keqe nga ajo që kemi transmetuar edhe shumë kohë më përpara. Pra njerëzit Po, duke se ju kanë po e kaloni pra shpoin situatën e për ishte të emergjencës, gjithë. vetëm me 8 raste janë lajme gjatë ditës së sotme. Le të themi që në vendin e origjinës ne kemi një panoramë e cila është optimiste. Gjatë ditës së sotme reflektohet kjo, Edison, edhe nga komunikimet në rrugë zyrtare që bëhen, besoj. Sigurisht që edhe komunikimi me rrugë zyrtare, por edhe nëse do të dalësh të paktën në rrugët e Pekinit, do shohësh që gjithçka duket sikur ka filluar të jetë shumë normale dhe njerëzit fillojnë atë punën e dhe rutinën e tyre të përditshme. Dhe pikërisht për këtë, dhe më vjen mirë që të paktën Shqipëria, Italia apo edhe vende të tjera duhet të mësojnë nga kjo që kaloi Kina. Dhe të paktën është më mirë kur kalon gjysmën e të tjerëve sesa të hapësh rrugën vet. Dhe jo më pa, dhe pikërisht për këtë Kina ka dërguar sot nga Shanghai për në Itali një grup specialistësh për t'u mësuar pikërisht italianëve se si duhet të merren masat dhe çfarë duhet të bëjnë pikërisht për të mbytur koronavirusin, i cili bëri vërtet shumë viktima dhe shumë të infektuar edhe në Kinë. Dhe për fat të mirë, kjo gjë duket sikur po zhduket. Dhe uroj të jetë kështu. Të zhduket nga atje, por edhe këtu të mos përhapet se ç'duhet, dhe pse jo, të zhduket nga i gjithë bota, na ka bërë në pandemi. Unë sot kam bërë një panoramë në fakt me mjek, gazetar, të cilët na kanë dhënë informacione dhe ka specifika të ndryshme. Disa unë të falenderoj për gjithë sa më solle nga Kina dhe për lajmin e mirë, se kjo është shumë e rëndësishme në ditë tilla dhe ne kemi nevojë për momente të cilat janë optimiste. Të uroj një ditë të mbarë dhe do të jemi sërish në kontakt gjatë këtyre ditëve. Kam qenë në Kinë me Edison
thënë më reza, por në Kin kemi lajmin e mirë se kemi shumë pak rase, vetëm 8, ndërkohë po kalon situata emergjencës. Në Itali kemi një tjetër situatë mënyra se si funksionon atje mjekësia dhe se si po ndiqen rregullat dhe deri në fund të këtij muaji dhe atje presim që të kemi një situatë si më të mirë. Në Spanjë ka qenë interesante intervista që kemi zhvilluar me mjekun e gjeni në faqen tonë zyrtare shqiptaria.com, mjeku shqiptar i cili ka thënë se pra spitalet atje po funksionojnë edhe pse spitali shtetëror është shumë i rëndësishëm dhe pra dihet se sa i mirë është madje në gjithë Europën, por tashmë ato janë gati në një njësi dhe po funksionojnë edhe me spitalet private. Sigurisht na ka dhënë lajmin që mjekët nuk janë ato specializantë, pra por të gjithë po punojnë në bazë të nevojave që ka. Në Francë gjithashtu kemi patur komunikime dhe atje situata është me ndërprerje të dhe me masa të marra të shtuar dhe me ndërprerje të qarkullimit. Pra i e përpjekur që të cilim një panoramë nga i gjithë vota përveç lidhjeve këtu në kryeqytet ku kolegët tanë sigurisht na kanë sjellë në vëmendje të gjitha informacionet hap pas hapi në kuadër shifrave, por edhe masave që merren në terren. Vijoni mos qëndroni nga pra mos të dilni nga shtëpia, qëndroni të izoluar. Me automjete nuk lejohet. Kryeministri foli pak më parë për disa vite do të humbisni patentën apo lejen e drejtimit. Mbani kujdes me rregullat të cilat janë të qarta në kryeqytet, në Durrës dhe jo vetëm në zona ku kemi pra persona të cilët janë të prekur. Kujdes me higjienën, kujdesuni për fëmijët, për të moshuarit të kryesisht. Lani duart 20 sekonda, ruani distancën, gjithçka duhet jetë në kushtet e një sterilizimi gjatë këtyre ditëve në mënyrë që ta menaxhojmë gjithë së bashku këtë situatë vërtet të vështirë. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur, miropafshim.